Hej njerëz qa... Veç një sekund, a më mund se më i ca të keqe. Okej, tash më duket më mirë është, a? Se hej njerëz, çka ka, jom Agoni, edhe mirë se erdhët në kanalin zyrtar të faqes Mëso Magji. Këtë kanal keni me pa video të ndryshme prej rubrikave më të ndryshme. E martja magjike është rubrika ku unë kom me bo trika të ndryshme nëpër rrugë ndryshme të qyteteve, edhe kom me bo gjithashtu trika për që kom me jau bo juve përmes telefonit ose kamerës ose tabletit ose kompjuterit, ose laptopit, krejt, qëto dy të fundit janë njëjta, veç nosh. E shtunja e shpjegimeve është rubrika ku unë shpjegoj një trik çfarëdoshëm, edhe ju mundeni me mësu që me e bo një familjare, ose një dikujt prej shoqërisë, ose ku me dit një personi të panjohur në rrugë. Përveç këtyre rubrikave, gjithashtu çdo muj kom me pas shqyrtime letrash, ku në këtë rubrikë ju keni me mujt me pa pamjen, gjithashtu edhe kualitetin e letrave ndryshme, edhe pse jo, a me i ble, a jo. Përveç këtyre rubrikave, çdo muj kom me pas edhe këshilla magjike, ku ju mundeni me, me u kon me performancë në Hajde bre, apo më resh pak që mos mu sill se po mira mendës, po muna heq me vazhdu. Okej, ktheu që të merr. Ku ju mundeni me pas performancat sa ma të mira, qysh me i tërhek njerëz nëpër rrugë, edhe qysh ju me u kon qendër vëmendjes për tënë ditën në shoqni ose kudo. Edhe siç e shihni mbi tokë, faqja Mëso Magji organizon shpërblime letrash, ku ju mundeni me u kon fitues të letrave ndryshme, edhe gjithashtu ja u dërgoj në cilindo vend në trojet shqiptare. Kështu që mos harroni me prek butonin e madh kuq që shkruan subscribe, që mos me ju ik asnjë video, edhe gjithashtu shkoni në Facebook, faqen zyrtare tem faqes Mëso Magji edhe aty klikoni like. Edhe linkat e rrjeteve të mia sociale ja u lë në description që ju me i pa. Shihem deri në javën tjetër me videon e ardhshme. A, edhe një sen. Fjalën hej njerëz çka ka jom Agoni, keni me ni kogja shpesh.